E na erdhi kjo njëherë për vizitë dhe këti, dhe është e poshtër ja ma shumë. Mua më tha, që ke krijuar kurse këti, tha, ky s'i meriton këto. Kurse këti i kishte thënë, po kjo të ka mbyllur ty këtu dhe... Ua, sa e poshtër! Dy standarde. E dy, ë? Edhe ne, po budallaqe se kujton se ne s'do flisim me njëri Po, pra. tjetrin. Qa të tha të kështu, qa të tha, ua! Ua, sa e Është e poshtër. pa Po që nga nënë xheloze, kështu në... Ë? Pas ka xhelozi të frikshme për të Po, birën. Ata gjithë, do me thënë, gjithë maten me njëri tjetrin, Po, kush është më lartë, në konkurrencë. Po, gjithë polakët e kanë këta janë të tmerrshëm. Ajo është një energji shumë toksike, Kurse shumë e nga lusa. dy tre çifte që më kanë ardhur polake jam çudit që gratë, këto burrat i marrin leje grus me dalë, me Oh, pi. po. Që Dhe thua? të bëjnë ligjin, mo, jam Nga që habit. pinë burrat edhe bëhen si leshko fare, se janë shumë të alkoolizuar. Polakët, po. Pinë Po alkohol. që të marrin leje. Po leje se kisha dëgjuar. Pra. Burr polak, marrë.